Murale në përkujtim të dy të rinjve, njëri prej tyre i mitur, të cilët humbën jetën në datën 1 qershor, në një aksident tragjik në hyrjen e qytetit të Vlorës, në zonën e Pusit të Mezinit. Muralja është realizuar nga miqtë e tyre më të afërt, shokë të klasës, nxënës të shkollës industriale Pavarësia, ku dy të rinjtë mësonin çdo ditë. Një murale në përkujtim të të ndjerëve, Luan Llanaj, 19 vjeç, si dhe Tomor Brati, 17 vjeç, shokë dhe miq të viktimave, po punojnë tashmë prej disa ditësh në përfundimin e kësaj vepre në përkujtim të miqve të tyre. Ajo është realizuar me bojra në vendin ku dy të rinjtë humbën jetën të dielën e 1 qershorit. Një murale për të mbetur aty gjatë, për të përkujtuar dy të rinjtë, të cilët u ndanë nga kjo jetë në moshën më të bukur, në lule të rinisë të tyre, pa mundur ta gëzojnë këtë të fundit. Një shenjë kjo e miqësisë së fortë, por edhe respektit, dashurisë që gëzonin viktimat në shoqërinë e tyre. Luan Llanaj dhe Tomor Brati, pasi po ktheheshin në shtëpi me motor, në rrugën e Pusit të Mezinit duke udhëtuar, goditën një prej shtyllave të ndriçimit rrugor. Dy të rinjtë më pas u përplasën në tokë, ku 19 vjeçari gjeti vdekjen në vend, në mënyrë tragjike, ndërsa personi i mitur iu dha ndihma mjekësore, u transportua fillimisht në spitalin e Vlorës me shenja jete dhe më pas drejt traumës në Tiranë, por pa mundur dot t'i shpëtojë plagëve të marra, pavarësisht ndihmës mjekësore të marrë, ai ndërroi jetë gjatë rrugës për në spitalin e Tiranës. Në vendin e ngjarjes, edhe sot ka shenja të aksidentit tragjik, teksa nuk mungojnë as tufat me lule dhe qirinj, por edhe një çelës i servisit në përkujtim të dy viktimave. Të dy ishin nxënës të shkollës industriale Pavarësia, një prej shkollave profesionale në qytet, ndërkohë që për të mbajtur familjen punonin në servis, nga ku me rrogën e parë të punës ishte blerë dhe motori që i mori jetën. Një prej djemve ishte shtylla kryesore e familjes, që megjithëse në moshë të vogël punonte për të mbledhur të ardhura për familjen e tij. Të rinj, shumë afër punës, të aftë profesionalisht, të urtë dhe djem pa probleme.